Në praninë e kryetarëve të komunave, drejtorëve dhe punëtorëve të tjerë të arsimit, sot në Kumanovë prezantua promovimi fillimit të projektit të ri të USAID-it për integrim drejtnik në arsim në rajonin Verilindor Planor. Me këtë rast, Nebojsha Mojsoski, udhëheqës i projektit dhe ekipi i projektit i prezantoi aktivitetet e projektit, ndërka që hollësi lidhur me projektin në fjalë në dhe përgjegjësi për arsim në komunën e Likovës Xhevdet Rahmani. Po sot jemi këtu mbledhur di komuna, komuna e Likovës dhe Kumanovës, bëhet fjalë organizohet një projekt për integrimin drejtnik për arsim, ku organizatora është USAID-i, bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Birojën për Zhvillim, shoqata tjera jo qeveritare dhe qeveritare, kështu që kjo sot do të jetë si promovim i këtij projekti, e në të ardhmen do të bëhet në 4 module, ku do të marim pjesë të gjithë përfaqësues të shkollave, drejtorët, pedagogët, kryetarët e këshillave të shkollave, edhe udhëheqësat ose përgjegjësat për arsim në komunat që janë ekzistuese. Po ky projekt do të zgjasë deri në vitin 2015, do me thonë në 3 vite. Këtu do të ketë donacion, do me thonë edhe për përmisimin e kushtëve në përshkolla, ku janë darë të holla ati rrëth 5 milion e diçka dolarë. Projekti i USAID-it për integrim drejtnik në arsim i implementuar nga Qendra Maqedonase për Edukim Qytetar është projekt 4-vjeçar i cili do të punojë së bashku me të gjithë subjektet relevante në arsim në mbështetjen e përpjekjeve të Qeverisë së Republikës së Maqedonisë për integrimin drejtnik. Projekti ka për qëllim ngritjen e vetëdijes dhe të sigurojë trajnime të ndryshme, ndihmë teknike dhe stimul për këshillat e shkollave, drejtorët e shkollave, mësimdhënësit dhe të punësuarit në komuna përgjegjësit për arsim.